dhe të përgjet. Uje ka njës me vlju, edhe rota të të fishklu. More kush për para me dol me gudzu, me 5000 vat kena me trullu. Me bo pishman që gjallë të rnu. Atë nësi rashu me nëzit, me 200 dhe të përgjet. Hajde, hajde mosu ndal, kush për para mos me nadal. Ti e bosti shumë ahet, bone pluhur, bone ten. Hajde, hajde mosu ndal, kush për para mos me nadal. Ti e bosti shumë ahet, bone pluhur, bone ten. Aja, duda, dude, aja, duda, dude, aja, duda, dude, na jena bosa. Uje ka njës me vlju, edhe rota të të fishklu. More kush për para me dol me gudzu. Me 5000 vat kena me trullu. Me bo pishman që gjallë të rnu. Atë nësi rashu me nëzit, me 200 dhe të përdit. Hajde, hajde mos undal, kush për para mos me nadal. Ti e mos e shumë ahet, bone pluhur, bone ten. Hajde, hajde mos undal, kush për para. Sa